Biti, I rin afër Manigat, kërkon hapsin. Manigat edhe 2 sekonda deri në fund. Edhe blokon. Pozita e tij më e mirë. Teksa në anën tjetër, Ajzia Kelly fluturon. E shuhim edhe një herë gulit. Kanë prerë shumë mirë e pesë gjire. Shapar. Founded. Kanë pasen për Grind, apo është për Nesbit, janë pa Lokaj, shërmen për Grind, Farb të kodrë, Edler, Davis, shojë me njerë nga prapa. Për blotë topin në tabelë, Nate Grimesit. Ja, shojë dojnë e shpejtë të Nesbit për barazuar. Jalen! Nesbit, ka faul të Edler, Davis. Shojë me njerë, shfarë për blotë që topin në kodrë. Jalen Nesbitt. Për zbitja tjede shpejt, e shtaj veqë e vjetë të topin.